Edhe ti e the? Meri! Meri! S'ma mori me një kur. Po si e dorëzove kështu? Po ç'të bojo? S'ma mori me një merë. Meri nuk dorëzove. Sot ma ke thysh zemrën komplet. Po se kam burë unë atë. Por burin luftohet Meri. Po se burë e kam unë? Do a që e ti? E kam shok. Do, e di sa thot kjo që për atë që ke qenë duhet luftosh me dhëmë. Kurse unë kam mendimin që mashkulli duhet luftoj për femër. Ashtu. Të dyja palët. Bravo, merë. Unë, të jap tipi. Blanko, mos flite kjo tem ti, Blanko. Unë ja. Mos flite kjo. Dikush për ne ndo një herë. Edhe femra duhet luftojnë për dashurin. Nga njerë, po, u tashi s'ka filluar asi gjëtë luftoj une. Po, të drejt ka meri. Jo. Iniciativën, po, duar që ta marri mashkulli me pa tjetër. Iniciativën e kena marri, tashi duhet mashkulli për të luftuar, po, deshi, po, deshi, ajë du do marri. Ua, që qa me zorë do ta marri? Ti luftojnë apo luftojnë për njësë? Unë duat luftojnë për mu. Po, normal, atë tashë. Unë nuk luftoj për njëri, si vete njëri më rapa. E mbalë mund që të kam thënë kur ke ardhë në shpi, Blanko? Kur më the bërësjap? Se bërësjap jeti? Virgo. Ato tjera të diti? Po që nga më bëpis. Do me të lonë për nëjë. Ha? Do me të lonë nëjë në dorë. Shumë për me të nërë, më do vëtë. Kemi darë ka të pëpytje. Shumë. Në do me të lene në që ndorë. Jo, s'me se si të më do. A ishtë djali ma i kulushë. Blanko. Shumë. Ashtë britsjapa e? Jo. Po shiko se britsjapët bëjnë, pastaj bëjnë shumë të thotë në një moment të jetës të tërë. S'ma merë mëndja, jo. Britsjapi është vetë shumë. E ka në shumë kondisjë. Shumë. Nga njerë e lënë bastore dashurinë. Po, po gjithë. Unë jam ashenden bini... Po, mire, mire, ne po themi përgjësi. Ne po themi përgjësi. Që që përthu uve rjojt, ashenden... Po, po të dera... Që i bje, po të mos ishe shenja parë, ajo që i jej, është kjo. Që nisë nga... Kur afrohesh nga 30-at, po ishte 6, ashtu ka fillu të rrumbulla kosë. Nëjse, unë shikoj i seriozitet të bardhi, kështu që... Nëse e merë seriozisht një gjë e qënë dhe deri në fund. Pa. Bravo! Si shte shumë, nuk është shumë. Ej, po bukur edhe faktroni me... Që të dorë me faktroni? E kam parë unë që shparë, po nuk është gjë. O, zotë! E ka në një vënd të lezeqëm. Sa gentil! E ka në një vënd shumë të lezeqëm. E njëra, qitit e vërtita nuk dalojnë të lidhur, dalojnë të zgjidhur, motër. Bravo! Apo jarë? Të zgjidhur dalojnë qitit e vërtita, e o të lidhur. E pas ka qeluar, Jola. Bravo, Jola. E Jola në lidhur, po. Dhe këto dy këtu. I kjera pikës. Pa Juli, pëse ti s'kishe fare? Tu bësh pi qifte shë burë. Po këta që janë qift, tash rrin me njëri tjetër në gjithmonë. Si me qenë resort. Këta që si janë, desha ti të bësh kesin pak. Qa ngjyre do të pusë të rjëla? Kjo më siti. Shapka mi, shapka banjo. Orsin këpute, këpute orsin. Orsin ti në gjumë. Arta të shkoj në fjerë. Kurse Olci Kolovar. Olci Kolovar, Juli, Kolovar. Olci Gjakov Kolovar. Bardi me bëmë shku në Kuqov, ju ndaj unë. Hajde. Ju ndaj, ju ndaj. Se? Po që pun ka e në Kuqov? Po që tua, ke që na e në Kuqov ti më. Ka fojnë, ka fojnë. Ku do jetoni ju? Osara, ku do jetoni? Ku do jetoni? Në Tiranë jetoj me regull treshi. Jo, jo, ti me Bardin. Në qoftë të se, pas shumë kohësh. Ja, ku e këtë zonë të punës. Ku e këtë shumë të jetë është. Po pritjoja për atë kunde, kam lënë bardë.